Absolutisht, po, ndeshje shumë e fortë, e luftuar. Kastelli kishte ardhur për të marrë pikët e veta, ne po patjetër na duhet të marrim pikët tona, kështu që të gjitha këto sjellin vështirësi. Ne çdo ndeshje kemi të vështirë, çdo ndeshje kemi luftë, çdo ndeshje kemi me dinjitet për të qenë ai Skënderbej që pretendojnë gjithë. Ai fillim, ato minutat e para, 20 minutat e para i referohem. Duket se Skënderbeu vu pak në vështirësi nga ekipi kundërshtar. Çfarë ndryshoi më pas? Unë mendoj që s'është ishte në vështirësi, thjesht ishte ai 30 minutë i parë që çdo skuadër mundohet të japi maksimumin dhe patjetër që edhe ne duhet të ishim kujdesshëm. Por janë minuta që janë pjesë e lojës futbollit. Që ka me shumë mungesa janë luajtur këtë javë, por edhe me disa afrime. Keni pasur mundësinë të shikoni më konkretisht edhe sot. I kënaqur nga mënyra se si klubi ka punuar në merkat? Po, jam shumë i kënaq. Bëm disa ndërhyrje, mendoj që kemi marrë disa lojtarë që kanë një CV, kanë një eksperiencë, lojtarë që kanë eksperiencë në Superligën shqiptare, por edhe lojtarë që vinë nga jashtë. Unë mendoj që jemi të kënaqur, tash gradualisht duke prit që ato të fillojnë dhe të komportohen me skuadrën. Këtë vit nuk jemi në nivelin që unë prisja. Edhe ne që me Ilirin edhe sot, jemi pak ne që do mos nga treshja e mesit fushës, sepse ajo është zemra e skuadrës. Nëse ajo treshje shkon mirë, do të thotë që jemi në rregull. Nëse jo, kemi vështirësi në ndërtimin e aksioneve, kemi lëm hapësirë në fazën e mbrojtjes, kështu që jemi pak ne që do mos nga ato tre në përgjithësi. Por duke pas parasysh që edhe skuadra e Korçës është skuadër e mirë. Jo më kodësh në vend parë, është skuadra që luajë futboll, skuadra që ka dhe personalitetin e vet në fushë, gjë që cilën ne akoma se kemi. Gjithsesi, i uroj suksese Skënderbeut.